Reforma me nxehtë e momentit është ajo zgjedhore, ku palët duket se kanë rënë dakord që të mos bien dakord për të gjetur një zgjidhje. Opozita prej disa muajsh ka braktisur Komisionin e Reformës Zgjedhore, ndërsa majoranca ka bërë propozimet e veta për disa ndryshime në kodin zgjedhor. Pjesë e këtyre propozimeve janë depolitizimi administratës zgjedhore, futja e teknologjisë në procesin e votimit, vota e migrantëve dhe vendosja e një kufiri për financimet e partive gjatë fushatës. Por për ekspertin e çështjeve zgjedhore Krista Shkume, këto ndryshime nuk e reformojnë as pak sistemin, ndaj do të duhen ndërhyrje të tjera në kodin zgjedhor. Reforma zgjedhore, në qoftë se do të arritë të realizojë diçka, maksimumi që mund të bëjë do të jetë vetëm një rregullim i pjesëshëm i gjërave në funksion të zgjedhjeve lokale, dhe si e tillë do duhet me domosdot të vazhdohet puna për ti trajtuar çështjet në themel. Sipas Kumes, pika kyçe e ndërhyrjeve në këtë ligj është pikërisht ndryshimi i sistemit zgjedhor. Ky sistem, kështu siç është zbatuar deri tek, ka treguar se ka probleme. Probleme për përfaqësimin e vullnetet të shqiptarëve në strukturën politike të kuvendit të Shqipërisë, fuqinë e votës e cila nuk është e njëjtë, e për pasoj, po ashtu edhe pamundësinë e shqiptarëve për të zgjedhur shqiptarët, kështu si zbatohet sot sistemi zgjedhor me listat mbyllur vetëm votojnë. Përsa i përket financimit të partive, Kume shprehet se duhet ndërhyrje më serioze për ta zgjidhur këtë problem. Nuk besoj se mund të arrijë të zgjidhet vetëm dhe me kaq sa ju thoni vendosen një kufiri për financimin e subjekteve zgjedhore me parat jo publike. Kërkohen masa, ashtu siç është diskutuar dhe siç është rënë dakord në përgjithësi në këto tavolina, masa të cilat të integrojnë brenda vetes së tyre shumë faktor dhe shumë probleme. Depolitizimi administratës zgjedhore është një tjetër propozim i majorancës që përsëri e lë situatën në vend numëro. Antarët e komisioneve zgjedhore do të propozohen përsëri nga partitë politike pasi janë zgjedhur dhe trajnuar nga KQZ-ja. Ajo çka un kam lexuar, më ka kryer të paktën për depolitizimin e administratës zgjedhore, më ka kryer pushtypjen se është një zgjidhje mikse e cila nuk do ta zgjidhë problemin, edhe kështu siç është trajtuar. Në kushtet kur njëra pal bojkoton e pala tjetër retushon kodin duke e quajtur reformim të tij, Krista Shkume bën thirrje për dialog. Gjithçka që duhet çuar në kuvend, duhet të jetë rezultati vendimarrjes në komisionin parlamentar të reformës zgjedhore.